Ky emision mundësohet nga Delimano. Përshëndetje shikues të televizionit Dukagjini, emisionit Sheshëm. Po shihemi edhe këtë të diele në kuzhinën tonë, ku sot kemi përgatit një recet e cila don pak ma shumë vëmendje dhe përkushtim, po normalisht e do edhe kohën në dispozicion. Është pikrisht për vikend, është pikrisht për këtë kohë ku kanë fillu me ndru temperaturat, mu ba pak ma nxehtë edhe rrim rana ma shumë as dite. Ne pra se mi fillu me gatu, gjithsesi është momenti duhur me falenderu sponsorin tonë, i cili mundëson realizimin e emisionit Sheshëm, Delimanon, brendin Delimani, brendin më të njohur të enëve dhe pajisjeve të kuzhinës, të cilat janë të një cilësie të jashtëzakonshme. Dhe po besoj që të gjithë ne, unë dhe jo për të ekranit, është e pamundur të mos keni diçka të Delimanos, qoftë nga ato thikat, nga ato të ngjyrat e mëhershme, qoftë ndonjë pajisje cila do, qoftë, por nuk na mungon në dollapat tonë të kuzhinës një pajisje e brendit Delimano, sepse fjala Delimano asocion gjithsesi me kuzhinën dhe me cilësinë e enëve të mira. E sot Delimano ka zgjedhur që për gjatë intervalit kohër sa transmetohet emisioni jon, ofron zbritje për të gjithë të interesuarit që ende nuk e kanë një multikuker nga Delimano, ofron një zbritje, do të çmimi i multikukerit për këtë periudhë sa transmetohet emisioni jon është 119.90 euro, është një multikuker jashtëzakonshëm, e dini që Delimano tani së fundmi ka avancuar multikukerin, do thotë ka bërë që butonat e tij të kenë një inovacion, të jenë edhe më inovative në mënyrën se si e përdorëm, sepse shpeshherë nuk është vetë cilësia se si gatuan, por është edhe mundësia e lehtë për me përdorë, sepse është krijuar një frikë në përdorimin e enëve digjitale. Mirë, po asnjëherë dëshpërim dhe dështim me ata që përzgjedhin Delimanon. Faleminderit shumë Delimanos, i cili fillimisht ka mbështetur emisionin tonë dhe që i mundson secilit me pas pajisje dhe me u ndje shef i vërtetë në kuzhinë, në çfarë do recete që don me fillu me përgatit. Na, tash bashkë me Delimanon kemi përgatit një recet e cila nuk ka një emër specifik, po hyn te familja e mantijave, sepse bëhet me pejtë të gatshme. Kemi përgatit një lloj pite e cila përgatitet qoftë me pejtë të gatuara, qoftë edhe me pejtë të bëra të gatshme, dhe ne kujtojmë që në transmetim kemi të pamundur të bëjmë brumin, të hapim dhe të mbushim, kështu që kemi zgjedhë me i përdor pejtët e gatshme, të cilat janë gjysmë të pjekura dhe keni nga brendet e ndryshme në vendin tonë, plus që janë edhe produkte ose prodhime nga vendi që janë të një cilësie shumë të mirë. Do të mundi me përdor këto pejtë e gatshme dhe na duhet mish i grirë ose i bluar, speci gjelbërt, speci kuq, domate, qep. Dhe këto të gjitha bashkë kanë me u blendu, sidomos qepa, domatja dhe dy llojet e specave, dhe më pas mishin që kemi marinu, kemi përzi me këtë përbamje, dhe kemi mishtri pejtët dhe kështu ka më bën një super recet. Dhe gjatë procesit gatimit na dhe kemi fillu mi u tregu se qysh përgatitet. Kështu që fillimisht nuk kena me e bë mishin në fillim, qysh zakonisht e fërgojmë, sepse duhet me qenë kështu i pa përgatitur. Po e marrim dhe po i pastrojmë një spec të kuq dhe një spec të gjelbërt, të cilët dhe kemi me ndo në copa të vogla dhe me i fut në këtë. Sot s'kemi me përdor në shta blenderin e madh të Delimanos, po kemi me përdor këtë makinën mekanike, e cila është tepër funksionale dhe nështë që nuk don rrym edhe që nuk don pak komplikim, është jashtëzakonshme për kur ki këto pjesë të vogla të kuzhinës ose pjesë të vogla të produkteve të një recete. Krejt ka po prekun, po shihet që i kemi nga Delimano. Fillimisht me marrim një qep, mundeni me marrë një qep të kuq ose një qep bardhë, varësisht
dëshirës, jo që unë e dalloj me cilën është, po e rëndësishme është me pas qepën brenda kjo. Me aq sa di, kjo recetë është popularizuar shumë sidomos tash në rrjetet sociale, gjithçka do të thotë është më e popullume, po që një recetë e tillë është përgatit, vjen nga vendet Turqia, sidomos Bosnia, sepse petet kanë një farë lloj tradite në mënyrën se si janë përgatit dhe mënyrën se si janë trashëgu nga të tjerë. Kështu që jemi shpesh në për emisione kush qysh tek i mon primatet e disa ushqimeve, po që e dim që revolucionet e ndryshme, luftat e ndryshme e kanë imponu ndoshta edhe recetat e vendeve që kanë sundu një popull. Kështu që dikush e ka marrë, ka shtu metoda, ka shtu produkte, disa dhe nga varfëria i kanë hek produkte, e kanë lënë më të thjeshtë, kështu që secila recetë e ka pjesën e vet, historinë e vet se si është bo. Shpesh herë recetat më të mira kanë dalë prej varfërisë dhe po besoj vazhdon me qenë ende njëjtë, jo nga varfëria, po nga mungesa dhe kur hezitojmë me dalë me vlet diçka, provojmë me ato që i kemi dhe na del një super recetë. Po e bojmë kështu qepën tash. Më duket që unë nuk e kam vendos edhe mirë. Qysh edhe thash, është shumë e lehtë dhe kur pritojna me përdor blenderin e madh, kjo është fantazi. Krejt përmbajmjet si të qepës, po dhe të domateve dhe specave kemi vendosur kështu me i grimcu. Ku kem të folë për historinë e kësaj recete, se e kam shumë të rëndësishme me folë për rëndësinë edhe historitë se qysh kanë met disa receta. Për shembull, është shumë interesant se Bosnia ka traditë edhe kulturë, domthonë është aset kulturor, brumi këtë rast petat. Edhe i ruajnë jashtëzakonisht shumë dhe i prezantojnë jashtëzakonisht shumë se mënyrën se qysh i përgatitin ata petë. Edhe pse brumi nuk ka qenë çdo herë në kohë të mira, pavarësisht që për shkak mungesës së produkteve tjera esenciale në kuzhinë, bazike, njerëzit shpeshherë më e lira që kanë mujt me përdor ka qenë mielli, ujë, krep. Për këtë arsye, do të thotë, nëse flasim për fillimet se kur dhe qysh janë përdor petë, nuk janë edhe shumë të prej dëshirës, po prej zorit, mirë po kanë shku tu u avancu. Do me thonë, tu i bo mantia, tu i bo pite, tu i bo të ndryshme. Tash po e shtoj edhe pjesën e spesit kuq. Do me vazhdojmë në torturu kepa në mënyrën e vetë. Nuk e di pse në emision më qëllojnë çdo herë do kepë, kështu që shtin gjithçysh me lotu. Po s'kish kallon. Delimano e ka të jashtëzakonshëm, nuk e di pse është edhe funny kur e përdor spajisjen. Është pak sikur ata gjeneratorat, edhe pse s'po kemi rrim këtë ditë. Po e vazhdojmë edhe me pjesën që ka na ka metë, po shihet sa shumë e grimcon specin kjo lloj pajisje, që është mrekulli edhe ka çmimin tepër të olt. Po i bojmë bashkë, do thotë, specin e kuq dhe specin e gjelbër. Kur ka dalë në fillim, që kjo pajisje
kanë interesant se njerëzit nuk kanë besu që më rinë ka shpejt një grimësu, edhe varësisht fuqis që i bën edhe mati ima. Tamon nuk e bën ashtu krejt smoothie, po ta len në copza. Unë po e shtoj edhe një pjesë të vogël sa na ka mbet. Edhe kemi mishtu kryp, biber, edhe melmesat që i preferoni sipas dëshirës, edhe me i hap pet. Dhe gjatë hapjes të petve, në mënyrën se qysh kemi me i ly, flasim prap. Ka që letë, ka që thjesht dhe nuk është që merë shumë kohë. Kohë merë krejt pjesa e shtrirjes. Të kry. Përfundum punë me këtë mrekullinë e vogël dhe tash kemi me fillu me pet. Unë që të recet mas pari e kom pa në një emision, nëse nuk gaboj një qift prej Azerbejxhanit, nëse nuk gaboj, që nuk është i përcjelli shumë, po më rastisi me po, edhe zoja që e buni këtë recet, e buni tamon kështu me pet të bu me vetë, sa jo kishke ko, me përgadit, e kishke në dispozicion krejt kohën, po më boni përshtypje fundi që keni me pa dhe jo, sa interesant është kur piqen këtu, edhe qatë pjesën e buterit që ja shtojnë është tepër me rëndësi. Po i shtoj këtu 2 salveta, për shkak se na vyn për me i lanë petet e prume. Qështu në qëtë formë që janë, kemi me vazhdu me i ly. Na këtu këna me shtu vaj, mundi me shtu vaj ulleri, vaj lule djelit, qëfar e do, ose edhe me shkriri edhe pak buter, po me që buter kemi me i shtu në pjesën e fundit, nuk pe konsideroj që ka nevoj. Kemi me shtu biber të kuq, edhe nëse keni atë pastën që është e arzakonshme, pasta e domateve, e bën shumë mirë këtë salcë. Dhe e di që edhe ne e kemi në kuzhinë, po tash nështë të merë ko me e lyp, po vazhdojmë mos me ashtu, po që ju mundi me ashtu se e bën veç ma mirë. Okej. Kështu duhet me qenë. Duhet vetëm edhe pak biberi kuq. Edhe biber zi. Okej, po i la këton me pushu pak, në ndërkohë mishit, përderisa t'y lym petet, mishit po ja shtoj të gjitha melmesat. Marum t'u punu përmensh. Kemi me ashtu një luk krep, ose edhe këtu melmesat të përzime, që janë, po kripa çdo herë e bën ma mirë. Rigon dhe biber zi. Biber zi mirë është mi shtu shumë, se i jep shumë shije. Po është edhe një melmes që tash po e shon markete e shesin shumë, është përdoret zakonisht për mishin e blu, mishin e viqit, përdoret për këto
llojet e fajitave që i bojmë, kështu që ajo e bën jep shije tepër shumë. Mishit shumë jep shije, kështu që unë ja kom fillu me përdor, po në sasi shumë të vogël në mënyrë që mos më do krejt recetat me një shije të njëjtë. E përdorni aq sa nuk vrehet, nuk e dominon është një recetë. Nuk më pëlqen shumë me met ngjyra e mishit në çështë formë që shumë ka met, kështu që po ja shtoj edhe pak biber të kuq, me që nuk jem tu e pa ku e kam pastën, po provoj me shiku edhe një herë. Okej, vazhdoj. Kur është mishi i freskët, nuk ka nevojë për ndaj shtesë për me mbajt ma në punë, kështu që nuk ka nevojë. Nëse mishi e keni në fresk, qysh e mbajmë zakonisht, e keni shkrye dhe ju duket që kullon, atëherë mundi me bë me bollgor ose me prezle. Dhe prezle është opsion i mirë. Po do m'ja shtu veç edhe pak vaj, nështë një lugë vaj. Furrën veç paraprakisht e kemi bë gati. Është një recetë shumë e mirë, edhe jam shumë e sigurt që kom ju pëlqyer edhe juve. Nëse keni lexu për ndajherë, keni lexu për sultanët, edhe e dini sa shumë me qef e kam pas ushqimin, dhe ushqimi ka karakterizu, ka qenë terapi për to. Nëse keni vizitu Topkapi ndajherë ose keni lexu për to, po ka pas edhe shumë seriale e filma, atëherë mundi me kuptu që sultanët kanë pas kuzhinierë të veçantë. Jo kuzhinierë kështu në numër për me përgatit çkado, po kuzhinierë të veçantë për brumra, kuzhinierë të veçantë për pilav, kuzhinierë të veçantë për shembull ka qenë një prej është një lloj kebab i thojnë ata, me botë dhe ajo me brumë. Si lloj llokumi, domthonë kuzhinierë të veçantë kanë mbajtur sultant për ushqimet që ata i kanë preferu edhe i kanë rujt me fanatizëm recetat që kanë përgatitur për to. Hala sakt, nuk dihet, kishim i qunë në UNESCO, për disa receta se qysh i kanë bë për sultanët. Do thot, sepse zakonisht tushit kanë qenë shumë t'jepër mas ushqimit, edhe nështë ajo pjesa e qetësisë, e relaksit madh kur e kanë përjetu pikërisht kur i kanë konsumu ushqimet që i kanë dashur. Petkën me i vendos në këtë kallap, kështu që ne jena tu vazhdu, mishin e vendosni kështu. Mishi, për ata që janë kyç tash dhe janë tuna po, mishi ka, mos po meritëm, po na zot, po mesim pa mish, ka specat, specin e kush, specin e gjelbërt, edhe qepën, edhe melmesat vaj. Më që kjo është përbamja e krejt harqit që kena me shtu në pet. Munano me shtu aq sa duke që nga t'pi pengu kamermanit shtu, kështu që po e largoj që mund duk. Munano me shtu mish aq sa e bën një rollën e dukshme. Vrejet pjesa e mishit, po jo shumë trash, për shkak se duhet me pas hapësirën për me u pjek në furrë. Unë zakonisht i përdori 2 pet. Edhe tash kemi me i pre. Kemi pre në këto forma, po para se mi pre, ta vojmë gati tavën, t'i shtojmë pak vaj. Edhe pse mundemi me i shtu edhe 1 letër, po i lan vesh kështu. Vazhdoni me i
vendos të gjitha njëjtë, këto ne pas na bo pak ma të gjatë se sa dimenzioni që e ka tava, kështu që dhe kështu me radhë, se cilin një mas një, deri sa të keni tavën aq sa ju duhet. Na këtu këna përdor dikun, nëse zgaboj 450 gram mesht blum, shtoja që kemi përdor edhe qep në spec, ka një sasi prej gjysmë kilogramit të krejt harçi që jemi duhet përdor. Koha që e merr për më pjekur dikon 30 minuta, nëse nuk jam gabim, dhe kjo çdo herë varion nga pajisjet që i keni në shtëpi, furrën që i keni dhe sa kompakt është, sa nuk e lejon me dalë nxehtësia, varet sepse 10 minuta, 7-8 minuta gjithë nuk është e njëjtë ndoshta qysh i kena pajisjet në shtëpi, kështu që po përafërsisht është kjo periudhë kohore. Po vazhdoj me ly, me sasin e vaj që e kemi bo me veget, me krip, edhe me biber. E thash që mundi me përdor edhe pastën e domates, që shpesh përdoret për me zavendësu biberin e kusht, se nuk është edhe i mirë shumë e përdor, po këto lloj receta nuk bëhen pa to. Kena me vazhdu njëjtë, me vendos mishin në 2 petë palë. Tash, ato që janë mjeshtër të petëve, që i gatujnë petë brumin mirë, unë nuk mëj me imaginu që shmonet më bëha kjo recetë kaq e shishme, nëse bëhet prej atyne grave, zonjave që i bojnë pitet. E di që donë shumë puni një recetë e tillë, do thot me i tollu, me i athi, po bëhet e jashtëzakonshme dhe është recetë për qef që e bën nështa për njerëz që ti donë mi respektu në maksimum. Kreqat merr kohë kjo, pështjellja edhe radhitja. Për ndryshe gatimi nuk ka naj komplikim të madh. Po edhe me servu kështu, qysh jena tu i vendos një tavë pak ma të vogël që mos me nxon tavolinën, del perfekt. Një paketim i këtij lloj brendit petëve që e marr dhe përdori unë për këtë recetë është i mjaftueshëm për sasinë e myllit që faktikisht të misht që e kemi përdor. Po vazhdoj me tjetrën. Edhe po besoj edhe dy rollën e kemi me i bë dhe na mjafton me e fut në fut për shkak se nuk kemi minutat mjaftueshëm me e prit për pjekje. Në këtë sasinë e vaj që kemi bërë me biber, mundi me përdor edhe pak sasinë e biberit të djegës, nëse veç jeni konsumus të tillë, do thot hani djegës, e bën hala ma të mirë, sepse teksturën që e merr pjesën përfundi që kemi meshtu pjesën e kremit kosit edhe sipër buterit, edhe kur është pak djegës, s'ka ma mirë. Nuk e di pa e provu, une e kom marrë veç si rasisht, se më ka bo përshtypje kombinimi, edhe e kom përdor shumë, e kom përgadit në shpe, sidomos gjatë mujt shejt Ramazanit e kom përgadit non-stop, jo veç këto, po këto në njënën prej recetave që e bëj, kështu që edhe mu nuk më ka duk ku me ditë se sa, nuk më ka fasionu, ma shumë më ka fasionu kombinimi se sa dukja, po shia dhe të thot i lanë mrapa kretu.
shija dhe kombinimi i këtë produkteve që janë të, është tamon recet qefi, kur dënë kështu me shpërbly vetën, në naj vikend, në naj fest, zgjedhe që tonë. Nëse nuk gaboj, në njërin prej emisioneve kemi përgadit diçka kështu pet të mbështjellna, po që ajo bot i lynë pet, krejti mbështjellë që shtu rollme, po jo të mbushura, dhe në fund, kur i nxerë, dhe thot i bën me buter, edhe mishin e pulles, nëse zgaboj, gjoks pule, sepse se kum po motje qatë recet, ja shton për mi, edhe buter, po ajo pak më ndryshe, ajo nuk është e mbushur brenda. Kështu të me pas dikon që ta kryn qëtë procesin e premjes, nuk merret vesh ky farmuabeti. Më kanë 2 veta. Unë edhe kolegja e Genta, që është tani atë më këshyr, i shkry receta moti. Se në shpejgjët e kena dikon që na asiston. Na jena që tash në pjesën e fundit, para se me e shti me pjek. Nuk e di sa jeni sakt në motje kështu me ditë, apo ju del sasia, jo veç në këtë recet, po së dhe mos kur ka receta tilla ku e ki një produkt që të vynë me shpërnda në këso lloj procedurash, a ju mjafton me perceptu me sy, po kogja e sakt jam, kështu veç kur i shë, kështu që edhe mu po mdokot që u mjaftoj që me përfundu. E fundit, edhe ma i mira, se i ra pak ma shumë me shtu me shkësoj, po fajn. Okay. Kisha pas qef me ditë nëse dikush prej juve e bën që të recet, më na shkru, më na tregu, më na shkru edhe privat në rrjetet tona sociale, po dhe ato personale që i kemi, qysh e bëni. Se e di që brumnat zakonisht janë një farë kënaqësie që gjatë procesit ty të lindin lloj ideje qysh me bën. Ndrysh e ma ndrysh. Kisha dashur shumë e ditë nëse veç ose e keni provu që të recet, po në një metodë tjetër që ju ka lindë aty për aty, ose veç e keni bën në vazhdimsi, po e keni bën në një mënyrë ma ndryshe. Se është kogja interesant. Kom po njerëz që i shtojnë mishit blum për receta tilla edhe orez, edhe nuk e di, interesant, nuk e di se qysh mundet me dal, po interesant mu ka duk si mënyrë qysh e kam përdor. Na tash kemi me i shti me i pjek, po para se me shti me pjek kemi me pa dhe pjesë ku kemi shtu edhe perimet. Po fillimisht kemi me rahatu qëto edhe mu këthy shpejt. U rikthym në studio, edhe tash era po vjen tepër e mirë. Ama nuk po thëm veç që po thëm, apo bre? Apo gji? Po është orë tepër era mirë, se receta gati u kry, edhe na që kena bo, përshini që jina gati pak para se mu dhe alarmat, kena marrë buterin edhe e kena shkri, po nuk është që veç e kena shkri, po e kena djek. Duhet mu djek. Edhe era e buterit, tamon buter është fantazi. Na për pak minuta, kena me nxjerrë edhe mantia, që më thonë, se s'pja gjem një jamën, njëra të menu mja gjet një jamën, me emru këtë recet, kena me shtu kos të kulluar, që këti kosi mundi mja shtu pak sen, nëse jeni marakli të eksperimit të shijeve, edhe bot halo ma mirë, po unë nuk pishtoj kur gjë, se qështë shumë ka shije mrena recetës, so që besoj i vyn, gjithsesi i vyn butësia e kosit kësaj recete. Kur gjë nuk kam ishtu, as edhe krep, edhe në i shije tjetër, së përshamu hudër, ose diçka, sepse bot pak e komplikune. Edhe kam qef shijet me qenë ma të definume.
Jo mos mu marrë vesh çka po hom. Okej, me nxi po pres. Me nxirr edhe me po qyshen pjek. Na i kena shtu në tove dhe do pak spec, pak domate, se e lëshojnë atu atë longun e vetë në tove dhe nuk e lanë mu bo shumë e thot peta. Okej. Tash provojna nëse veç na ka pjek, pe vendosim këtu se është shumë e nxehtë. Gjalpën po la. Mos harroni, gjalpën duhet me ja qit me njëherë masi të nxjerrni prej furrës. Nëse doni me pas efektin e duhur, edhe me qenë gjalpa qështu e djegt. Kogja djegt, më duke e bardhë, e artë ashtu, po më duk ma enzime. Hajde. Mirë i shkonë edhe një 10 minuta me nejtë, kështu për ka dole, po na nuk i kina renet. Era është, era është tepër e mirë. Kështu është shumë e mirë. Tash po i barti, po i qes në pjatë, po e servojmë. Sa i kena të nxehta mos naftofën, o tepër brend mira, tepër bëne, mos e lani pa e bo, se nuk keni mu pendu këtë recetë. Edhe dyqysh kush na përcjell e din që vazhdimisht tentoj me potencu që recetat nuk i bojmë me kosto, ose produktet e recetave që i bojmë nuk tentojmë me i bo që janë shumë të kushtueshme, po tentojmë me bo receta që janë të kapshme për situatën çfarë e kemi në vendin tonë. E dim që kemi rritje çmimeve enorme që si kemi pas në shënajherë, e dim që është rrit niveli i krizave të përgjithshme dhe jo veç në vendin tonë, kështu që po tentojmë me sjell receta që produktet e cilave gjithsesi i keni në përshpia dhe nuk ka ndaj kosto shumë të lartë. Ose mos me ja bo sikur shumë njerëz të tjerë të cilët bojnë receta, po produktet leje që janë shumë të shtrejta, po dhe është problem me i gjetë në vendin tonë. Kështu që gatujmë, bojmë emision, bojmë receta me ato që ka i ka tregu jonë. Jo me na vdasht me udhtu për një lloj melmese. Kështu që fajn, mundi me jep opsione për ndaj produkt, për ndaj melmes, sepse melmesat janë të pafundme, kur du thoni mundi me ble, po zakonisht na nuk e bojmë qatë pjesë, sepse dojmë që çdo herë një pru receta që janë të kapshme për xhepin, po dhe janë produktet e recetës që e bojmë janë në tregun tonë. E jo me udhtu për një recetë. S'ja vlen. Nuk ja vlen me qëtimi. Okej. Sot kena bo bukë për një mahall. Dhe po besoj sot vlerësimin do t'a kem maksimal nga kolegët e mi, kolegët dhe kolegët e mi këtu që i kam, se jemi diverzitet në përbëmje. Dhe tash është magjia. Okay. Po besoj peshin e qysh vlan. Edhe shumë e nxehtë, duhet me pas kujdes. Më vjen veç për me depërtu mirë, ke pjesa qka na ka tepruar buterit me largu. Edhe me tregu një super recet që krejt e mira nuk qëndron veç në rollët që i kena bo, po qëndron në buterin që ja kena shtu edhe në salcën e kosit që është përfundi, se salca e kosit shkon
jashtëzakonisht shumë me buter. Tash për kena mjashtu dhe pak prej pjesës së kopërit, që sidomos të pjesa e perimeve. Tash e keni edhe të freskët, kështu që muni me ashtu të freskët edhe komplet këtë bimën me qitë sipër pjate, se duket edhe ma bukur, po kështu që na po i përdorim me lmesat, sepse jemi ma ekonomik. E potencum disa herë, që jemi ma ekonomik në mënyrën se qysh operojmë. Mirë, kjo është receta që na e kena përgatit dhe kisha pas qef me qu të dyshi, të treshi, të dyshi. Turkish. është super e mirë. Krejt juve që keni me përgatit edhe po e shini sa bukur del në një pjatë të tillë ovale dhe krejt ju që keni me përgatit po besoj që muni me marrë me men se sa shumë e zbukuron servimin në tavolinën që jo e shtrani, po mundësisht përdoni dhe këtë lloj pjate. Unë ju falenderoj shumë që keni qëndru sot me ne gjatë krejt procesit edhe ata që na kanë zonë nështë ka fundi ose ka mesi, mundet me ndjek kanalet e televizionit Tugagjini, rrjetet sociale, kanalin zyrtar në YouTube, edhe me po prej fillimit se qysh e kena përgatit. Nuk është naj recete komplikume, po është një recet që donë pak ma shumë për kushtim dhe donë kohë në dispozicion. Produktet dhe procesin mundi me i po edhe në fund, në titra, sidomos receten, dhe gjithsesi ne ju urojmë që mi ju dalë maj mirë se receta që na kemi bo, ma e shishme, dhe e bo me ma nga dalë, për shkak se çdo recet e përgatitne nga dalë bëhet shumë ma e shishme. Dhe në fund falenderojmë edhe sponsorin e emisionit tonë Delimano, i cili sponsorizon këtë emision, gjithsesi ata që deri më tani nuk e kanë porosit, mos e lanë me ju ik kjo mundësi e zbritjes që ofrojnë multikukerin, dikon 190 cent kushton multikukeri i ri, që është shumë inovativ, dhe për gjithë ata të cilët punojnë e kanë shumë atletë me gjetë drekën të gatshme, sepse dëgjuan mëngjes, fusin produktet brenda ati dhe a i vetë e krymë punën e vetë. Vim në shtëpi dhe jemi sigur që ta kemi një ndihmëse në shtëpi. Është ndihmësja më e mirë, ndihmëse të cilën e paguajmë veç një herë dhe ndihmëse të cilës nuk kemi me thoni 100 herë faleminderit. Unë ju falenderoj shumë dhe shihemi të dielën e ardhshme në një edicion të ri në tema të ndryshme si të biseda, po ashtu edhe të recetave. Ju uroj një fillim javë të mbar dhe po besoj që çka do që keni përgatitur sot t'ju shijoj deri në maksimum. Shihemi të dielën e ardhshme.